por tani ta kuptojmë që s'është dhe më aq i rëndësishëm. Është folur gjithmonë dhe synimi ishte perfeksioni. A ka ndonjë lidhje mes perfeksionizmit edhe mungesës së lumturisë? Tendenca perfeksioniste nuk janë asgjë tjetër përveç se tendenca për të bërë çdo gjë ashtu siç duhet dhe në formën më perfekte të mundshme. A të bëhet të lumtur kjo? Ti nuk të lejon, jo nuk të lejon që ti të përjetosh ato emocionet e vogla pozitive që ty të çojnë drejt lumturisë, sepse lumturia nuk është asgjë tjetër përveç se përjetimi i disa emocioneve në mënyrë të vazhdueshme, një shumësi dhe shumë individuale dhe sa më i vetë kënaqur të jesh, aq më shumë ke shanse që ti të përjetosh lumturinë. Dhe vetë kënaqësia nuk rritet nëpërmjet rigiditetit, nuk rritet nëpërmjet iluzionit që un jam i lumtur dhe të sillem sikur jam i lumtur, por ndihet mes asaj që ne realisht e përjetojmë dhe kemi një ndjesi të qetësisë, një ndjesi të pozitivitetit, një ndjesi të pranueshmërisë, element të cilët ne na lejojnë më pas të përjetojmë emocione më komplekse, siç është lumturia, sepse lumturia është një nga emocionet më komplekse. Dhe është një nga emocionet që nëse ne nuk përjetojmë ato bazë, nëse ne nuk dimë të përjetojmë gëzimin, më shumë është ndjenjë se emocion, më shumë ndjenjë. Është ndjesi, është kompleksitet. Perfeksionizmi dhe mungesa e lumturisë. Një sekond vetëm, do m'japësh një sekond leje. Për këtë, studimet e fundit kanë treguar që ndjenja e egzageruar e perfeksionizmit është ajo që po sjell ankthe të mëdha tek njerëzit. Pjesa më e madhe e njerëzve anksioz sot. Nuk na lë. Po, sepse kërkojnë perfeksionizëm në gjithçka dhe kjo është shumë e dëmshme. Është edhe shëndetin mendor, dhe një pjesë e atyre që vuajnë nga kjo ndjenjë e perfeksionizmit vuajnë nga 80% e nënave. Un drejtoj një organizatë për nëna dhe kemi bërë shumë statistika në nivel mbar botror që 80% e nënave vuajnë nga kjo ankth i perfeksionizmit sepse duan që të jenë nëna të përsosura, por që nuk janë, për shkak sepse bëjnë role të ndryshme. Por dua të caktoj Rudina dy gjëra. Edhe për publikun që na dëgjon që në fakt ka dy lloj lumturie, janë ato lumturia e momentit, e çastit, të pish një kafe ose ti jesh me një person që ti e ke shumë gjatë. Kjo mund të jetë kënaqësi se lumturit tash mos e janë ato të voglat, ato të përditshmërisë. Është ajo që përbën lumturinë, është një element. Sot un pyeta një nën, un pyeta një shoqën time, sot çfarë të bën ti të lumtur? Ajo kishte 3 javë që ishte bër nën dhe tha mua më bën të lumtur thjesht fryma e bebit tim. Ajo ishte lumtur, kjo është subjektive. Por ka dhe nga të lumëturit që janë më të thella dhe aty duhet që mendoj që edhe në shoqërinë e sotme që ne të mendojmë pak më shumë. Çfarë janë gjërat e thella, çfarë na bëjnë ato veprimtarit tona, do me thënë se pra quajmë ne veten tonë që ne kemi vlerë, pra kuptimi vetës, njohja e vetës, jetës që ne japim jetës tonë. Mm-hmm. Pra jo është në momentin që ne vendosim që jeta jonë ka kuptim në gjërat që ne bëjmë, çfarë do lloj sfide që na vjen në përditshmërinë tonë, por ti marrësh të gjitha, shëndeti, paratë, familja, marrëdhëniet e tjerë, nëse ne mendojmë që ne kemi vlerë dhe nëse ne gabojmë, por ringrihemi, ajo na jep një lumturi që do na shoqëroj gjithmonë derisa të plakemi. Ka një gjë, me sa duket, kjo lumturia është si pika e horizontit, më duket mua. Dhe derisa nuk e arrin kur. Por rëndësi ka që njeriu gjen ca piketa dhe ecën drejt saj, sepse po që unë e arrita lumturinë absolute, nuk e arrin dot. Po është ajo që thedi, këto qastet e vogla të lumturisë janë shumë të rëndësishme për njeriu, sepse ka ca njerës kërë që filozofojnë bosh, dhe thonë, ata që thash raporti midis pritmënive dhe xhelozive, zilive, ambicieve, ato stëpin kur të lumtur. E rëndësishme është që në mënyrë inkrementaliste, siç thatë ju, ai fëmia që të lindi, kjo ngjarje që të ndodhi, bashkë me atë kafen që thatë juve që mund ta pish me ca njerë, të gjitha bashkë.